Banka e Shqipërisë ka vazhduar të investojë në forcimin e besimit publik përmes rritjes së transparencës, komunikimit dhe edukimit financiar. Në këtë drejtim, aktivitetet e vitit 2025 morën një dimension të veçantë për shkak të kremtimit të 100 vjetorit të themelimit të Bankës së Shqipërisë. Sikundër e kemi theksuar edhe më parë, ky jubilej nuk përfaqëson vetëm një moment reflektimi mbi historinë tonë institucionale, por edhe një mundësi për të projektuar vizionin e Bankës së Shqipërisë për dekadat që do të vinë. Përmes aktiviteteve të zhvilluara gjatë vitit, ne synuam të forcojmë më tej lidhjen e publikut me institucionin, me historinë monetare të vendit dhe me rëndësinë e stabilitetit financiar për mirëqenien e shoqërisë. Ndërkohë, agenda jonë shkencore u fokusua në çështje me rëndësi strategjike për ekonominë shqiptare, duke mbështetur vendimarrjen si dhe duke pasuruar debatin profesional. Së fundi gjatë vitit 2025, u konsoliduan më tej mekanizmat e qeverisjes brendshme, kontrollit dhe administrimit të rrezikut. Forcimi i proceseve të auditimit, përmirësimi i sigurisë operacionale dhe rritja e aftësisë reaguese në kuadër të vijshmërisë veprimtarisë ka rritur më tej rezistencën dhe eficiencën institucionale të Bankës së Shqipërisë. Në të njëjtën kohë, miratimi i strategjisë afatmesme të zhvillimit 2026-2028 ka qartësuar prioritetet tona institucionale dhe ka vendosur themelet forta për modernizimin e mëtejshëm të bankës në vitet në vijim. Nderuar zonja e zotëri deputet, rezultatet e vitit 2025 dëshmojnë se një qasje kujdesshme, e koordinuar dhe me vizion afatgjat në hartimin dhe zbatimin e politikave ekonomike jep rezultate konkrete. Rritja e qëndrueshmërisë ekonomike, inflacioni kontrolluar, rezervat valutore në nivele rekord dhe një sektor bankar i shëndetshëm përbëjnë arritje të rëndësishme të cilat kanë forcuar qëndrueshmërinë e ekonomisë shqiptare dhe kanë krijuar bazën solide për zhvillimin e mëtejshëm të vendit. Megjithatë, ruajtja dhe konsolidimi i këtyre arritjeve kërkon vigjilencë të vazhdueshme, pasi mjedisi ekonomik dhe financiar mbetet kompleks dhe sfidues. Pasiguria në tregjet ndërkombëtare, tensionet gjeopolitike, ndryshimet në politika tregtare dhe luhatjet e çmimeve të mallrave bazë vijojnë të krijojnë rreziqe për ekonominë globale dhe për vendin tonë. Në veçanti, rritja e çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare gjatë vitit 2026 përbën një goditje negative oferte për Shqipërinë dhe partnerët tanë tregtar. Aktualisht natyra e paqëndrueshme e zhvillimeve e bën veçanërisht të vështirë vlerësimin e plotë të pasojave të këtij konflikti. Megjithatë, në gjykimin ton, ndikimi mbi ekonominë shqiptare vlerësohet të jetë i kufizuar për momentin dhe afatshkurtër.